noastre. Kërtoku për të zgjuar këtë avantazh të Besës në një gol diferencë. Mungesën Arben Muçollit në parket, po shfrytëzon si më së miri skuadra nga djelmoshat e katër kanë ardhur për të përkrahur skuadrën e tyre. Ja dhe një rast Kërtoku dhe për herë të parë në takimin e sotëm avancon skuadra Kosovës së Vushtrisë pal golit të shënuar pas kësaj kundi. Era dytë që sulmi i Besës koncentruat për mes pivotit Kërtoku gjen hapsir atje edhe televizioni i Kosovës dërej tash. Edhe të tjerët vazhdojmë me takimin. Goli i dytë radhazi në pjesën e dytë i shënuar nga shkëtëzen Kërtoku pasi ndoqëm atë koment nga kryetari për të shumë garat evropiane pikërisht në kupën e fituazve të kupave. Gabimi Shabanit, në anën tjetër gabimi i Shadin Zenunit, para bolon atje Zaskoku, faktikisht Kërtoku. Shkëllëzën Kërtoku, vetëm 18 vjeqar është Aloja Imajt i skuadrës Kosovës. Gzim Feka, duar trukitje të merituara për ish portierin e Prishtinës, tani më të skuadrës e Kosovës, Gzim Feka, 23-27. Balici, Kërtoku i pagabuashëm, ka një efikasitet jarë zakonisht të lartë nga pozita Alos e Majt. Shkëllëzën Kërtoku, ja më edhe njerë momenti kur Kërtoku shënoj golin e ti të 7, i 4 të i goli shënuar në pjesën e 2, 3 pati në pjesën e parë, 18 vjeqari Shkëllëzën Kërtoku. E në anën tjetër, depërtimi bukur i Arben Muçollit. Depërtimi bukur i Arben Muçollit, që arrin golin e 8. Tani konkurencë e madhe edhe për të marrë epitetin e golashënuesit më të mirë në këtë ndeshje, mes Arben Muçollit dhe Shkëllëzën Kërtokut. Muçolli ka 8 gola, 7 i ka Shkëllëzën Kërtoku. Shadin Zenuni, kundërzbritja shpejt. Kryesisht janë kundërzbritja të shpejta, ato që pombesin pembra kilit për skuadrën vushtriase. Shadin Zenuni, autori i 3 golave në këtë finale. 6 parasitje për përfaqësuesin e Kosovës. Jo, rastësisht Shkëllëzën Kërtoku llogaritet si një prej lojtarëve me perspektivë, as më tepër për faktin që rrjedh nga një familje ku është traditë handbolli. Motra e tij Shqipe Kërtoku është portiere e përfaqësuesit të Kosovës, luan për skuadrën e Kosovës së Vushtrisë në konkurrencën e femrave. Pastaj llau i tij është Shaqir Kërtoku, i cili edhe tani luan në Suedi. Është golashënuesi i tretë më i mirë të skuadrës së Besës, Shadin Zenuni me 4 gola. Me njerë pas Aldrin Zekajt e Arben Muçollit që kanë 5 përkatësisht 10 gola. 11 minuta nga përfundimi i këti takimi. Kërtoku, asistimi bukur atje nga Balici, Riza Balici, dhe Kërtoku ja ka arritur disi të shënoj. Shojmë edhe njerë, u mundua atje ta zë këtë top, këtë parabolim. Valon Sulem, dhe kjo që la përshtype mjaft mira në pjesën e parë, duke mbajtur rezultatin e ngusht 16-14. Shtylla shpëtaqua me skuadrën e Bevo Penengenit nga Holanda dhe ishte shumë afër që të inkuadrohet në rrethin e dytë. Përfundimi i takimit përkatësisht ka mbetur saktësisht edhe 6 minuta. Ta 8 drejt 12 maj
të këtij viti e ku krahas Kosovës atje do të marrin pjesë edhe përfaqësuesit e Suedisë, Italisë, Belorusisë, Malit të Zi dhe Turqisë. Megjithatë pjesëmarrja në këtë turne ende nuk është konfirmuar, pritet që gjatë ditëve në vijim nga zyra Federatës së Handbollit të Kosovës të konfirmohet në rast se do të udhtohet. Është fjala për përfaqësuesin e konkurrencës së femrave. Kërtoku ekzekuton këtë 7 metër 38 me 30. Gula shënuesi më i mirë i skuadrës së Kosovës nga vështria është Aloja. Shkëlzen Kërtoku. Finalja që po përcjellin në transmetim të nuk arrin atje të shënoi Arland Krasnici. Arrin të realizoj Briton Topgjiu, 17 vjeçar, një tjetër lojtar perspektiv. Të dyja skuadrat tani më në sekondat e fundit të takimit kanë inkuadruar formacione që kanë patur më pak përvojë gjatë këtij edicioni. Sigur të ishte basketbol do ta quaja ngulitje, por me që jemi në